çfarë po ndodh ditën e sotme në SPAK? Shumë lëvizje. Të përshëndesë Esmeralda. Vetëm pak minuta më parë në ambientet e SPAK kam rritur edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, zoti Muhamet Rumbullaku, lidhur me ardhjën e tij në ambientet e organit të drejtësisë nuk ka pasur një njoftim, por kjo mbetet për të parë në minutat pasuese nëse do të kemi një njoftim nga ana e SPAK-ut, por ndërkohë do doja të theksoja se vetëm pak minuta më parë edhe në ambientet e SPAK-ut kanë rritur edhe përfaqësues të ambasadës britanike, nëse do të ketë një takim me SPAL-ve, por kjo mbetet për të parë në minutat pasuese, pasi nuk ka një njoftim për të përcaktuar më sakt për arsyen për cilën ditën e sotme është paraqitur në ambientet e SPAK edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. E kuptoj, drejtori i përgjithshëm i policisë është brenda apo ka ikur? Është brenda ambienteve të SPAK? Sara, vazhdon të jetë aty? Në fakt, do doja të ofroja dhe pamje të drejtë për drejta, ndërkohë nga ana tjetër, në fakt, të vetëm pak minuta më parë ka mbërritur në ambientet e SPAK, ka qenë i vetëm, i pashoqëruar nga ndonjë person tjetër, ndërsa sa i përket prezencës së medjave bëhet për shkak të pritjes së cila lidhet me seancën që do të zhvillohet ditën e sotme, pra jemi në pritje të ardhjes edhe të zotit të Maltezi, i cili ndodhet në burgun, në paraburgim në bllokun e sigurisë dhe pritet të mbërrijë nga momenti në moment për shkak të seancës e cila do të zhvillohet pikërisht në orën 13:30 ditën e sotme.